Të ndëruar, jemi mbledhur këtu të ju njoftojmë se energji e mirë po vjen. Ne jemi të lumtur të ju prezentojmë pakun për mbështetje të energjisë. Pakoja për mbështetje të energjisë financohet nga Bashkimi Evropian dhe implementohet nga Qeveria e Kosovës. Kjo pako do të përkrahë financiarisht familjet e nevojë, bizneset dhe ato shtëpi që kursejnë energji gjatë dimrit. Pra, sa ma shumë që kursane, aq ma shumë do të kene, do të kemi gjithë. Se, 20% energji e kursuar është 20% energji e fituar. Pra, ashtu pra, shumë bukur, bravo, dhe do të ndihmon edhe shtëpit në renovim dhe të gjithë ata të cilët investojnë në pajisje që kursejnë energji. A e dini jo se një shtëpi e izoluar mirë, kurse më shumë se 20% në konsumim të energjisë. Pra, me ndohë sa mira... Po bizneset, që shpërfitojnë ato? Këtu, përgjigje ma. Urdhë. Duke investu në ngroje dhe mjetet të tjera eficiente, bizneseve ju ulet çmimi faturave të energjisë elektrike, që do t'ju ndihmojë jo veç atyre, por edhe gjithë ne për të pasur një ardhmë më të mirë. Si përfundim, energji e mirë po vjen. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Vërtet energji e mirë po vjen. Pakoja për mbështetje të energjisë së Bashkimit Evropian do të mbështesë grupe të ndjeshme dhe të marginalizuara të shoqërisë, bizneset e vogla dhe shtëpi. Për energji të mirë, për një të ardhme të mirë dhe të gjelbërt.